Miq të nderuar të Radio Televizionit të Besa, kur do që jeni mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Misafir në studio. Sot në kuadër të emisionit Misafir në studio jemi me Sadik Shpurtën, kryetari i shoqatës së Bashkëtarëve Sharri. Arsyeja e këtij bashkëbisedimi është sepse tani më shoqata Bashkëtarëve Sharri shënon për të 16-ën herë tani më takimet e saj tradicionale, me të cilat natyrisht sot do të jetë edhe tema e fokusimit pikërisht takimet e 16-a me radhë të shoqatës së Bashkëtarëve Sharri, ku janë të ftuar shumë misafir. Për më shumë se çfarë do të ndodhë brenda këtij takimi dhe këtij eventi kaq të rëndësishëm të Bashkëtarëve, ne pasonte do të bashkëbisedojmë me zotrin Shpurtën. Zoti Shpurtën, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Sot të natyrisht jemi në bashkëbisedim për të ju jeni përgatitur të fundit duke i bërë sa i përket organizimit të takimeve të Bashkëtarëve. Këtë herë keni të 16-ta të radhës, të cilat organizohen me 3, 4 dhe 5 shëshorë 2016. A mund të flisni pak për organizimin, pak për punën në cilën po e bën shoqata e Bashkëtarëve Sharri dhe kështu me radhë? Do thënë si thatë edhe ju, si vjet mohan takimet ndërkombëtare të Bashkëtarëve Sharri 2016. Pra kjo është për herë të 16, takimet kanë fillu më vitin 2000, prej entuziasve të Bashkëtarëve dhe që kalun 16 vjetë dhe ato u bonë ma tradicionale. Ne jemi në vlugun e pregaditjeve të pranimit të mysafirëve nga jashtë, pak kemi pas ngesje në objektin pasi jënë du bo investime atje, ndërsa për shkak vonesës në kryerjen punëve, është dashtë edhe ne me ndërhy pak për me mujtë me i përmirësu disa ngecje që kanë metë aty, për me mujtë me funksionalizu objektin për këto takime. Kështë që me angazhimin e të gjithë antarëve të shoqatës, ajo është arritë deri dikun, edhe objektit tash është funksional, kështu që ne jemi tu bo përgatit e fundit pastrimin e objektit dhe shpresojmë se deri të prendin do tjetë gjithë shkagati për hapjes të lene të takime në nërkomtare bishkatare Sharri 2016. Këtë vita keni pasur donacione dhe në fakt kush e ka ndihmuar dhe sa jeni të përgatitur materialisht dhe financiarisht për të pritur dhe sa mysafir presni të vinë me këtë rast nga për flasë jashtë Kosovë? Më thonë sa i përket donacione për momentin, nuk kemi marrë ende, mirë po shpresojmë që si edhe viteve tjera kuendi komunal, masi që këto takime janë në kuadrë të manifestimeve të qershorit, do të na përkrah Ministria e Kulturës, Shënisë dhe Sportit. Kemi dhënë kërkesë edhe në disa vende tjera të shohim, mirë po përgjigje deri sot nuk kemi, po shpresojmë se do të kryet për ndryshe do të kemi të rosh anis pa marrë që prasa e nejme të ngojt të përgatit për me mujt me këto takime më shku. Kush pritet ose kush ka konfirmuar ardhjen në takime të 16-ta të Bashkëtarëve këtë vit? Për momentin kanë konfirmuar një grupi Bashkëtarëve nga Turqia, nga Malizi, nga Macedonia, nga Shqipëria, ndërsa Bashkëtarët nga Kosova veç ata zakonisht marrin pjesë, kështu që ne kemi lanë dhe konfirmimin e fundit me qenë me një qërshorë, dhe më thonë nesër përfundon komplet paraqitja e pjesë marrësve në takime. Qëse i referohme vitit 2015, ne kemi pas dikun rreth, pra përshisht rreth 300 bashkëtarë në takime tona, kështu që shpresoj që dhe si vjet do të bëhet masive si vitin e kalum. Tash edhe njërë objekti është i gatë që mi pranu këta mësafirë, naturisht që se do të kjetë ma tepër, ne jemi përgatitur dhe me tenda mi pranu mësafirë, kështu që shpesoj që do të gjithë kam në regu. A mund të flisni pak për punën e shoqatës së Bashkëtarëve Sharri, cilat kanë qenë aktivitetet gjatë viti deri më tani, brenda një viti kalendarik mes dy festive, mes dy takimeve të ndryshme? Do të thonë, shoqata Bashkëtarëve Sharri ka qenë shumë aktive gjatë kësaj periudhe, dhe janë pushtu gati të gjitha majet që kemi pas për rreth, duke u bazuar në programin të cilin kemi pas ne. Dhe si e tillë, faktikisht jemi përmbajt programit tonë. Ka pas edhe aktivitetet të grupeve mrenda shoqatës, individëve, kështu që janë arrit shumë maje. Suksesi i fundit më i madh ka qenë shkurja të antarëve tanë në Turqi me si pjesë
e aktivitetit të Federatës Bishkatare të Turqisë, ku janë pushtu 5 maje mbi 3000 metra, kështu që besoj se janë arrit shumë suksese në këtë drejtim. Në fakt, çfarë do ta veçante si vjetë organizimin tuaj, ose çka do të ishte veçantë për organizimin e takimit të 16 të bishkatarëve të Sharrit këtu në Prizrenë, dhe cilat nga ato takime do t'i banin mend si takime sukseshme, ato të vitit shkuar ju përmendën se keni pasur mbi 800 mysafirë, në fakt mysafirë të shumë, sa gjejnë kuptimin tuaj, sa gjejnë organizimet e përbashkëta, sa jeni në gjendje për të organizuar, sepse është numër i konsideruar të vinë 300 njerëz. Kështu tash, domethënë është bën një ekip edhe te na, edhe janë në pyetje 16 vjet organizime, domethënë është bën një eksperiencë më. Problemi pjesëmarrjes masive nuk na ka penguar asnjëherë. Sa i përket risive në takime, vjet për shkak të 15 vjetorit kemi bërë hapjen solemne të lidhja Prizrenit. Dhe aty janë majtë vallet e shoqërive kulturore artistike, dhe të gjithë jemi shoqënu në hapjen në lidhjen e Prizrenit, pastaj kemi vazhduar për shtëpinë e bishkëtarëve. Si vjet vazhdojmë si viteve tjera, domethënë hapja është në shtëpinë e bishkëtarëve. Atë ndërsa si vjet kemi në programin e marshutës. Një grup i trive të shoqatës shetare kanë shprehur që përveç aktivitetit standard që kemi, do më thanë, pushtimi majës së Gjeneralit Korf dhe deri te liçenin i Kara Nikullës, këtë herë do tjetë edhe aktiviteti i ngjitjes në majën e Korfit, mirë po nga fshati Gornje Lubinje. Ata kanë më shku me camping me tenda, dhe të shkojnë deri në vendin për fundi vërtopit të vogël, dhe pastaj pas kampimit mëngjesëre do të zgjohen dhe do të vazhdojmë për majën e Korfit, ku do të takohemi të dy ekipet nga të dy anët e Bjeshkës, dhe do të takohemi në majë aty, dhe pastaj do të zdrypim në shtëpinë e bishkëtarëve të gjithë bashkë, dhe në të shtunën në Roma do të kemi që të manifestimin nesh aty që është përshtu, dhënia e mirënjohje e kështu me radhë, dhe shpresoj se do të na donë edhe koha të tjetë këtë si është mësë mirë. Çka pritet që këtë vetë zoti Shporta ta karakterizoj organizimin e si vjetëm të 16 me radhë të takimeve të bishkatarve? Po, thashmë, do më thonë, karakteristika kryesore është që rrisia në aktivitet, do më thonë edhe përgaditja e shoqërisë bishkatare Sharrit, do më thonë me thyat pjesën tradicionale, do më thonë vetëm në liçen edhe në majën e Korfit nga ana standarde që kemi shku ne, po do të mundohemi tash edhe nga ana tjetër. Faktikisht kjo fillon një proces të ndryshimit të organizimit të këtyre takimeve, në atë kuptimin që më bë rrisi se ndoshta edhe njerëzit kanë fillu ka pak më ju duk si gjithmonë njëjtë. Ani që ajo një herë më vjetë mbohat edhe tradicionali është ajo në fakt, po mirë po ne do të mundohemi për me bë pak ma atraktive me ndryshimin e marshrutave në të gjatë këtyre takimeve. Si vjetë fatë nga sa shtete prafërsisht mund pritët që të vinë një mysafirë në po, takime tradicionale? Kështu që ne janë lemru me meva, me sende, faktikisht janë thash Turqia, është Malezi, Kroacia, është Shqipëria, Macedonia, edhe nga Serbia, natyrisht nga Novi Pazari, këta San Gjavoçevin bishkatarë. Do të thotë me që thate, kjo ka një karakter e ndarë komtarë, thrushë dhe po kështu ndërë komtarë për faktin se në fakt të takimet e kësaj natyre si vlerësoni ju dhe a do t'jeni në gjendje që këto takime ti tani më i keni tradicionale ti vazhdojnë edhe më te i ka shi gjendjes në cilën po krijohet dhe po keni angazhimet shumë ta ose në fakt sa do të mund të ose a keni gjetur bashkëpunim korrekt me të gjithë ata që kanë nevojë për të ndihmuar shoqatat e bishkatarëve. Unë përshpresoj që me këto ligjet për sport, me ligjet të cilat kanë më dhënë mundësi firmave të ndryshme, që në qëfëse financojnë, sponsorizojnë klubet, shoqatat, që do të lirohen nga një pjesë e tatimeve, atër shumë letë që mundemi mu lidhë me ndonë një firmë edhe me qenë ata sponsor tonë general faktikisht edhe ne këshim kalu sigurisht ma letë.
Këtë vit, 16 si keni planifikuar me një sponsor general t'i kaloni dhe t'i keni një organizim? Po, ju thash, ne... Apo veç të puna keni shpesua? Në fakt, ne kemi bisedu me Ministrin për Kulturë, Gjinë dhe Sport dhe ne allan premtimet, gjithashtu nga kuvendi komunal, thash, ajo është veç standarde në atë. Faktikisht edhe jemi të logarit kishe e kemi edhe pse nuk është ende nuk është komisioni më duke se nuk ka kryu ende punë në shpëndarjes së mjetëve për takimet e qërshorit dhe më thamë kjo takim janë hynë në kuadrat të manistimeve të qërshorit në kuadrat të kuvend komunal dhe në vazhdimisht kemi qenë të përkraun aty mirë po besoj që dhe si vjetë të tjetë ashtu në Sa me ndoni që në të armën, dhe thotë, ose si e me ndoni këtë manifestim që të bëni, ose të runi këtë tradicionalitet në cilë natërështë të bishkatarë të sharë i kanë një tradit vjetër si shëqatë? Ju personalisht të si ekip, sa jeni shëqata bishkatarë të sharë? Shëqata bishkatarë të sharë ka kështë dikun edhe 473 antarë që kanë librezat. Mirë po, ato e nëmër i antarëve të cilët pagojnë antarësin qdo vjetë, ka një farë variacioni, do më thamë si vjetë, dheri mësot të na kanë pagu antarësin ndikun rrëth 130 vetë të ormen qojmë, do më thamë, dheri në fund vitet si do të shkon është një nëmër i madhe antarëve do më thamë, jemi mjaftushëm për mi mujtë me vazhdu këto takimet me qenë aja qka është dhe faktikisht si mbas nesh edhe takimet tradicionale të bishkatarëve shori është në kuadrët të nivellit të këtyne festivale që mënë në qytet. Po kjo masjo është në bjesh pak njerëzit për ma larkë prej kësaj edhe nështë ta nuk po mundën me vlerësu ashtu si duhet, mirë po kjo është njëtë si bunar festi, ngon festi, kështu më rallë. Mirë po, thash, kjo për mojët në bjesh edhe përcjedja e qytetarëve është ndryshe me po këtu në qytet në rrëshen në bjeshka. A mund të shlasim pak për angazhimet në cilat në shtërisht është e përbaluar ose në cilat përbalot shëshata sa ka këtë organizime, sa janë të organizura, sa ka kushte për të vepruar, qëfar janë veprimet dhe qëfar mund të këta veqoj këtë vit shëshata në bjeshkatarve? Shënë të është, ne kemi pas vështirësi prej vitit kalum përshkak se objekti janë në kuadër në bashkëpunim me drejtorin për turizm është janë ndonë do mjetë për riparimin e objektit dhe ndërtimin e një pjesët të saj mirë po ato pun pak janë zhagit drejten me thonë edhe gati që një vjetë ato pun nuk përfëndun mirë po thash me insistimin tonë edhe si në një forme kemi pru objektin që tjetë funksional Për ndryshe, ne kërë kemi objektin funksional, në aktivitetet tona zhvillon ma shumë se zakonisht përshkak se shpizdohet shtëpia dhe pastaj dilet në bjesh ma shumë në bas të pjesmarës e antarës. Cilat janë kushtet e veprimtarë, ose cilat janë kushtet për të vepruar shëqata bishkatarë bëshari? A ka kushtet, zotri shporta, për të vepruar dhe për të organizuar takimet kësaj natyre? Përveç kushteve materiale, financiare, në fakt edhe kushtet tjera? Ta është kështu, do më thonë në qësi përket vendit, vanë kushtet i kemi ideale. Oshtë ne menagjojme me shtëpin e bëshkatarëve, e cilë është e vetë me shtëpin në Kosovë e bëshkatarëve. 14 doma me salë, me banjë, me të gjitha, do më thonë është një objekt i mirë. Afërsaj është nërtu një stadion ku mundet me mbajt aktivitetet ndryshme sportive. Thjesht, do më thonë, si kushte për vend, i kemi ideale. Asë një shoqënat bëshkatarë nuk e ka atë qëka kemi ne. Se e për këtë financiare, unë e thashë dhe i sot, do më thonë, nuk kemi pas vështirësi, si vjetë pak kemi ngecë përshkak të vëndesave në punën në objekt, nuk kemi ditë a kena me majtë në atë objekt takimet, asë kena me majtë. Më thonë, a kena mujtë, diqysh mu përmbyllë punimet apo jo, dhe fatmirësisht me mishkuptimin e të gjithë dhe posaçërisht angazhimin të antarëve tonë, objekti është funksionalizu, është pastru dhe është pru në gjendje për me mujtë me pranu misafirë. Për pjesën tjetër të aktiviteteve
pjesmarjes bishkatarëve, unë e besoj që kam e pas mjaft, ndoshta si vjet pak do tjetë pasi që është shumë afër muaj i Ramazanit, s'po di çush do të asnjë, mirë po si do të tjetë ne presim që kanë me qenë si edhe viteve të kalume, ndoshta edhe ma e sukses. Çfarë duhet të thoni teleshikuesve që unë s'pi u pyes, por që në fakt është mirë ta thoni për teleshikuesve se kemi kohë mjaft për të diskutuar këtë. Ashtu unë të kisha shfrytzuar rastin që ti ftoj të gjithë ata të cilët e dojnë Bjeshkën, që të vinë të premten, të marrin pjesë në hapjen solemne ose të vinë të shtunën mëngjes në 6:30 dhe të fillojnë hesjen në Bjeshkë së bashku me ne. Terenet nuk janë të vështira për me hes, pavarësisht përgatitjes, do më thonë nuk është e thonën me ardhë dhej në majën e Korfit, se ne gara nuk kemi të po, ajo është një aktivitet tradicional dhe jo, absolut jo garus, do më thonë mundën me armën e derit në gurin e zi, cilë është nuk ka kërfarë vështirësine thjeshtë, vetëm do të pak kondicion me pasë, dhe i të liqenet ku është pak ma e gjatë, po njajtë nuk ka kurfar vështirësine, dhe kjo pjesa tjetër që shkonë në Korf, dhe rrezikshmëria nuk ka, mirë po aty duhet me qenë përgatitur, se është teren i gjatë, janë dikun rreth 16-17 km në një drejtim, kështu që duhet me qenë me pas një përgatitje të mirë fizike, për me mujtë me përballu atë, dhe natyrisht për më këthy dikun rreth 30 km. Çfarë mesazhi ka Sadik Sporta tani natyrisht për bishkatarët për organizimin, cili është mesazhi, cili është në fakt organizimin, ju e thatë se këtë vit natyrisht si dhe viteve tjera presnit që të vinë mysafirë nga Turqia, Malizi dhe vendet tjera, por çfarë dhe por ende nuk e dini problemin financiar, çfarë e keni? Po, më në thash, do më thamë në asë një moment nuk kemi, në ka shku me ende që do të dështona e punë, se në që se dështona atës ka me pas në punë, mirë, po përshpesojmë që ka me shku kretë në regullë, se në i kemi ata të cilët në ndihmojnë, do më dhe në atë kuptimin kërë përëtëm në ndihmojnë, në presim për të hola. Po. Edhe për ata syrë dhe nuk e kemi më botë marë asë njerë këtë punë, për ndryshet mundet me pas problem, po në esë dhe i tash kemi pas edhe asë absolut së për më shkonë me enda në atë kohje. Nëse se i përket mesajit, në shpesh në emisionet e juja që kemi qenë bashkë, i kemi thirë rinin edhe të gjitha ta të cilët e dojnë natyrën, ledvin, ajo është një shoqënim i njerëzve prej të gjitha anëve, thashë dhe një absolut jo me karakter garus, do më thonë thjesht njohje me njerëz me adetet të ndryshme, me bisedat të ndryshme me njerëz, me kalëzimin e ngjarjeve të ndryshme, ndodhive të ndryshme që ju ka ndodhë në përbjeshke, andë e këndet thjesht, do më thonë, një shfrytëzimin natyrës, arit, shqyqimit të bukurive të malit të sharë, cilat ne i kemi një pjesë e madhe, nuk i ka vizitu, nuk i din, kështu që ka mundësi në përmjet njëve që kemi eksperiencë me qenë atje, nështë ta njësër mande edhe ata veçkojnë edhe pa ndihmën tonë. Unë ju falenderoj shumë edhe pse ju e përmbyllët më herët, pak a shumë me pak fjalë, derisa të më përmbyllë, sepse ne përndryshe kemi edhe 70 minuta, nëse do të kemi shumë me bashkëbisedu për të thënë më të tjerë, por unë shpresoj se edhe këtë vit, domethënë edhe traditat ose takimet tradicionale të 16-ta do të kenë fatin që të jenë të organizuara ashtu siç i prisni ju, dhe unë besoj se kjo mbahet në mandatin ose patronatin e kryetarit të komunës, prandaj besoj edhe komuna duhet të jetë përgjegjëse për organizimet e kësaj natyre. Ashtu edhe ne thash ne presim që ajo çka është tradicionale, domethënë është tradicionale, nuk ka nevojë për mua asë diçka, dhe sigurisht që kjo ne nuk kemi të dyshuar në ato pjesë, nuk kemi neve që jemi të mendu për organizimin, pranimin e mysafirëve, pritjen e tyne, shoqënimin me ta dhe përcjelljen e tyne. Ndërsa ato pjesë tjera besoj që kemi qenë këtë në rregull dhe po pajtojmë edhe me ju plotësisht që domethënë ne kemi një kuvend komunal dhe e cila ishte dashur me qenë gati jo vetëm neve, por edhe tjera që bëjnë takime të këtilla, se kjo është edhe një kontribut për tash aktualizet më të reja që ku është turizmi malor, pra ku janë të dhënë shumë mjete për shënimin e shtigjeve, shënimin e rrugëve të bishkatarisë e kështu më radhë, pra kjo është njajt një pjesë e promocionit të bukurive tona,
edhe thjesht mi të hek turistët me ardhë në për këto bjeshtona, për me mujtë edhe në një aspekt edhe më këthy të gjitha të investimet që kanë të bo në këto bjeshtatari. Unë ju falenderoj shumë natyrisht për bashkëbisedimin tonë që patëm, duke shpesu se edhe në të ardhmen do të jemi së bashku në takimet e kësaj natyre dhe duke shpesuar se komuna Prizrenit do të jetë njëra nga organizatorët me çështën patronatën e të parit të komunës, që ky takimi 16 i bashkëtarëve Sharrit kaloi ashtu siç është më së miri. Kështë edhe është me falemderu juve dhe të legjën besa që sinqerisht kene qenë me në gati të gjitha këto vite sa jam unë aty prej vitit 2004, nështë edhe marë të atë nuk të di, po unë prej vitit 2004 edhe që keni qenë bashkë me në edhe në keni përkrah, pra në shvizera sin t'ju falemderu edhe juve edhe shkuz dhe të televizion të besa edhe absolut edhe një po thomë që nuk dushoj në rjedhën e këtune takimeve. Për ma vonë, shpesojmë se në do të takohemi mas takimeve dhe me të regurë që kemi qenë sukseshëm edhe kemi pritë mësafirët. Pra, me shëndëruar të televizionin të besa, kjo ishte bashkëbisedimi i shkurtër, nështëta jo 30 minutësh, për faktin se sadik shporta për përmëtonë dhe për shpesën se komuna Prizrenit ta një sa vite është patronate e takimeve të bjeshkatarëve shari 2016 dhe këtë vetë shpeson se do tjetë në kryu të saj, nërka që takimet e shumë të dhe 470 antarët sa i ka të regjistruar, do të thotë shoqata bjeshkatarëve shari, shpesojmë se do tjenë në dispozicion për të organizuar sa më madhështor takimin e 16 bjeshkatarëve shari. Dhe në emisionin tjetër të radhës më mbeqë, unë shpesoj se pas suksesit të këtyre takimeve që organizuan 3, 4 dhe 5 shëshor, në përsëri të gjejmë pak kohë që t'jemi përsëri me zotëri shportën të kompensojmë këtë takim të sontëm për të folur dhe për biseduar edhe për suksesit të shumë dhe. Falem dhe shumë, zotëri shportën. Dhe në emisionin tjetër të radhës, natën e mirë dhe mirë mbeqë.